Qeveria e Kosovës nuk pati mjete për të realizuar disa projekte, për këtë arsye u detyrua të marrë hua, ndonë se gjetën para o bërq, ekzekutivi nuk i shfrytëzoi ato. Për më tepër u deshte paguaj para që nuk i futi në punë një pjesë të madhe të atyre mjeteve që i mori bërq. Duke fillu prej vitit 2009 deri në vitin 2017, vlera tarifa zotimet për cilat Qeveria e Kosovës ka paguar është deri 890.000 euro. Tarifa e zotimit janë para që paguhen nëse nuk shfrytëzohen mjetet që janë marrë kredi nga institucionet financiare. Arsye pse këto para nuk u shfrytëzuan ishte se pjesa më e madhe e projekteve të planifikuara nuk qenë të gatshme për financim. Ministria Financa si përgjegjëse për hyrje në amarje, ka hyrë në amarje, ka domethënë është ratifikuar marrëveshjet e kredive, mirë po, organizatat buxhetore kanë ngesë në realizimin e këtyre projekteve. Ndëshkaqet kryesore për ngjecjet e këtyre projekteve nga zyra kombëtare e auditimit, përmenden vonesat në themelimin e njësive zbatuese dhe procedurat e ndryshimit të prokurimit. Zyrtarë të Ministrisë së Financave përmes postës elektronike thanë që përveç normës së interesit, disa kreditorë aplikojnë edhe tarifë zotimi, e cila është ratifikuar në Kuvendin e Kosovës. Sipas tyre, kjo tarifë rrjedh nga momenti i hyjes në fuqi të marrëveshjes financiare deri në tërheqjen e plotë të kredisë. Ndërsa për shumën e paguar nga tarifa që kalkulohet në shumën e patërhequr të fondeve, thonë që nuk është përgjegjësi e tyre. Pas ratifikimit të marrëveshjeve financiare nga Kuvendi i Kosovës, më pas është përgjegjësi e organizatave buxhetore gjeqse të zbatojnë projektet në përputhje me kushtet e parashikuara në marrëveshje. E sipas zyres kombëtare të auditimit, borxhi i përgjithshëm i Kosovës nga viti 2009 deri në vitin 2017 është rritur nga 6 deri në 16%.